Banorët e fshatrave që përdorin rrugën kufitare në Bulqiz vjojnë të ankohen për gjendjen e degraduar të këtij aksi. Një problem i shtuar i këtyre ditëve është edhe ngrica që kanë përthyer zonën. Veç gropave të mëdha në të gjithë gjatësinë e kësaj rruge, në shumë vende ka pranit të akullit, duke vështirësuar akoma më shumë qarkullimin e automjeteve. Drejtuesit e mjeteve shprehen se dëmet që pësojnë në makinat e tyre janë të pallogaritshme si pasojë e gjendjes së rënduar të rrugës. Ata shprehen se autoritetet duhet të jenë më të vëmendshme ndaj rrugëve të tilla, pasi thuajse kanë mbetur të izoluar. Të njëjtin mendim ndajnë edhe banorët e fshatrave që përshkon kjo rrugë, e cila përfundon në Librazhd. Ata thonë se dikur ky aks rrugor mirëmbahej shumë mirë dhe kishte fluks të lëvizjes së automjeteve, ndërsa tashmë për të kaluar në të duhen mjete të posaçme si rezultat i degradimit të gjithë aksit. Po rruga është bërë cop-cop, mërë bërë rruga. Nuk e di se kush është ajo firma, si e ka. Ne u shkatërruam nga makinat. Nga Veçanesit deri në Trebisht, në katunet e Bëkolloborës. E kemi marrë i nat më me shku, e kemi marrë mërzi me shku në shtëpi or burr, vetëm prej rrugë. Ka mos me hik prej këtij vendi. Për ditë po ikin njerëz. Vetëm prej infrastrukturës. Rruga është faqja e zezë. Me shku në zonë të Kollabordës, ku më thonë në njerë, dhe do të me marrë një maqinë, me faturu një fënë strata një si, thonë asaj një maqinë, e fëshishme se nuk kaluat këtë rrugë. Ajë në banë grëbat faqja e zezë. Jam bërë rrugë të faqja zes. Asë një njësë shakare, asë një njësë interesat. Zonë e vdekme, zonë e vdekme. Makinat jenë vinë të rala, nuk janë si për para si. Lushi se ishtin rrugë të mira, të her rrugë tjenë faqja zes, ke frek të vishë, pisho për nëzë këtu. Du të me mori makinë, me faturu, një fër në strata një makinë të fuqishme, që të kalin zonë të këta bërë, se vetë traktori kalin, se s'ka lëtë gjithë e zonë. Faqja zes, qivria si qivria, njerëzit si njerëzit, e në jo po shtata jo bënd, që shtoj du në të derra, se s'ka qeveria po tjetë e fëqishme, nuk e le këtë rrugë kështu, të mëjtë kështë mbëllëta e faqe e zezës. Mizerje, mizerje, mizerje. Rruga kufitare lidh disa fshatra të njësive administrative Gjoric, Ostren e Trebisht në bashkinë e Bulqizës.